çfarë feje kanë pas tatarët në kohën e Ibn Tejmijes rahimullah, dhe është vërtet se ata madhon e kanë pranu islamin. Tatarët në fakt kanë qenë popull i dhujtar, mushrikin, popull i egër, popull që kanë qenë shumë largë prej kulturës dhe civilizimit asaj kohë. Mbas një kohë ata kanë hynë islam, mirë po ato gjeneratat e para kanë hynë islam, sa më thonë vetëm mënyrë deklarative. Prap ato vese të këqija dhe ato punë të këqija nuk i kanë lonë. Nuk i kanë lënë. Për ato, kur kanë ardhë mu anku musliman të Ibn Tejmije, në kohën e Holakos, ka qenë, dhe më thonë, tatartë edhe ajo vala e tatarve dhe periuda tatarve ka zgjatë disa kohë. Ata kanë shku mas partin në Bagdad dhe kanë shkatru Bagdadin, i pari tyre ka qenë Gjingis Khani. Pastaj, mas Gjingis Khanit ka ardhë një Holako, ka ardhë në Siri, në Shamin e Satëshën, dhe ata edhe pse kanë hinë fenë islam në mënyrë deklarative, prap nuk e kanë lënë alkoholin e nuk e kanë lënë gjunaat e mëdha dhe kanë ardhur muslimanët që në ankutë Ibn Tejmi kanë thonë, "Çysh po i lojmë ata me pi alkool?" Ibn Tejmi ka thonë, "Sigurisht se alkooli është për gjunaave të mëdha. Mirë po, ata kur po pinë alkool, po ulën dikun i çash, po pihen, po i zën gjumi që aty po fliçaven. Me bomja u ndal alkoolin, ata kanë më shku me i plashkit shtëpiat e muslimanëve. Allahu na rujt, kanë më i dhunu gratë muslimane. Atëre është zarar më i madh mu dhunu femra muslimane, mu plashkit edhe mu vra muslimane apo me pi alkool? Jo, me pi alkool është zarari më i vogël. Atëre Islami na mëson kur vin dy të këqija, dy zarare, do të më zgjidh zararin edhe të keqen më të vogël. Dhe kështu është ai fikhu i vërtet i muslimanit që vjen prej fikhut Kur'anit dhe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam.